Vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës për disiplinimin e denarit serb në Republikën e Kosovës ka hapur dilema dhe debate në vendin tonë, duke përfshirë këtu dhe akuza në mes të diplomatëve të vendeve të Bashkimit Evropian, Shtetit të Bashkuar të Amerikës në adresë qeverisë së Kosovës. Por si është situata konkrete në terren dhe cila është realiteti i këtyre raporteve dhe si do të menaxhohet kjo situatë? Ne sot kemi ftuar në adysionin në ministrin për kthim dhe komunitet, zotin Nenad Rashiç. Zotin Rashiç, si e vlerëson gjendjen në terren pas vendimit të Bankës Qendrore të Kosovës? Po, të them shkurt, sfida më e madhe është që informacioni nuk ka qenë në dispozicion të qytetarëve shumë më herët se sa këto ditë të fundit, dhe është në disa ditë të shkryu një panik, e cilën do shtu zbek pas pak këto ditë të fundit, dhe një presuerve të konferences që kemi pas tash këtë qenë bashkë informata matë sakta, që ti sigurojmë qytetarët që nuk ka nevoj për një panik e tilë të cilja po kryojt ka njëherë me fake news, e cilat e ka një, si të them, në këtore thanat, janë mas lehti që penetrojnë, me thonë, brenda në qytetarët dhe popullin. Shë që një korrigjim i cili duhet të jetë informacionis pari, duhet në shohë që Zoti Ismaili, guvernator, pash dhe dje dhe sot po përpiqet të jep informacionet sakta sa i përket mënyrën e transferimit të themështu dhe mënyrën e konvertimit të hyreve se cili prej përfitusve prej hyreve dinarit dhe në euro. Koha të një, kishtë thonë, svit të voglë teknik i cili do të ishte në mënyrën të hapjes e gjithë llogarive dhe në mënyrën të përcaktimin e një metod teknike të dërgimin e transformimin e parave prej një institucion në institucion tjetër. Ju këmë përmend dhe konferencë këmë përmend që ka dy mënyrat të cilët mund të realizohen. Se cili prej mënyrave është absolutisht një metodologi teknike, nuk ka kurfar lidhje me politikë. Dhe une me të vërtetën kisha shpreh një shpres që biljet do sende që janë esenciale, që janë humane mbi të gjitha, ti trejtojmë si e tila. Jo, ti trejtojmë krejt spari politika, krejt pastaj që të jetë jetëra. Në këtë rast, besoj që ka një gatishmëri, e ka një momentum i cili duhet të përdoret, dhe nëse veprojmë krejt të gjithë ne në njëjtën mënyrë, ose në mënyrën e sakt, besoj që këtë të temë shtu svid ose ngerq që mund të tekelojt brenda do shtë 10 dherin 15 dit.